programimin e shtatorës së Jusuf Budës, një falënderim veçantë në emër të gjithë qytetarëve të Kavajës, që ishe pjesë e përpara 35 vite në familjen e Jusuf Budës, në mbështetje të qytetarëve të Kavajës, në mbështetje të kauzës së tyre drejt për lirinë e fjalës, për lirinë e mendimit dhe për një Shqipëri si gjithë Europa, siç kishim ne ëndër që akoma se kemi realizuar. Faleminderit kësaj mbështetje që na ke dhënë. Në emër të qytetarëve të Kavajës, në emër të sekretarit të Bashkisë së Kavajës, ju shpreh mirënjohje dhe ju jap një certifikat mirënjohje si qytetar i Kavajës. Pra mirënjohje e qytetit të Kavajës për ambasadorin Werner Daum. Faleminderit me zemër, ju jemi shumë mirënjohës. I understood every word what you said, and I can just say thank you. Faleminderit. Thank you very much. Can I say a word? Maybe somebody can translate. Yeah. Here you are. I was here during 3 years, from 87 when I opened the embassy until July 1990, when my embassy went down into physical ruins, and not only the embassy building went into ruins, but all the relations which I had tried to build with the Albanian people, with the society, with the intellectuals, all that seemed to be lost. Por edhe jo vetëm në ambasadën shqiptare, por edhe relatat e marrëdhënieve tona me intelektual, me shqiptarë, duket sikur humbën. But on the contrary, it was the birth of something beautiful and new. Përkundrazi, ishte diçka shumë e bukur dhe e re. It was the birth of freedom. I would not say of democracy in Albania, but it was the birth of freedom. Por ishte lindja e lirisë. I had a hand in it. Unë kam jetuar në to. A hand, but I was not the real person who effectuated that change. Personi i vërtet që e afektoi këtë ndryshim. Those who affected it were the Albanians, the Albanian people, population, yeah, and especially the youth. But I think also quite a number of intellectuals were as powerful movers of the change as were those who made that revolution. And I want to mention in particular my old good friend Ismail Kadare. Ismail Kadare is not only one of the greatest writers of the 20th century. Not only, but he had a spirit of freedom. And even a man like Ismail Kadare, who was known all over the world. Even Ismail Kadare, as he told me later after the revolution, even Ismail Kadare was subjected to interrogation whenever he met with me. A regime which suspects even its greatest intellectuals is bound to fall. And I'm glad that I had a small hand in this process. I loved Albania, I loved the country,
the beautiful nature, the mountains, the sea, particularly your historic places, the Byzantine churches, cities like Berat, like Korça, like Shkodra, like Vlora. And I loved the Albanians, I must say so. And I decided after I left Albania to bring Albania more closely to the German people. I was a diplomat, but I also was a professor at the university, and I was a curator at a big German museum. And I organized a comprehensive exhibition on Albanian history and Albanian art, which was shown in 2001 in Munich. It had 32,000 visitors, and it moved from there to Vienna to the Kunsthistorisches Museum, where it was again a big success. And people were attracted by the core of my exhibition, which was the great art of the icons of Albania, many from the museum in Berat. The heart of it, from various museums, from Tirana, from Berat, and from other museums. But I also reconstructed traditional scenes of the countryside with traditional costumes, with the help of the curators here from the National Museum. And I'm very proud that I was able to bring some of the beauty of Albania, which I loved so much, to the German people. And I got this order from the then president for the exhibition. Thank you for your contribution. Once again, Ambassador, I'd like to thank you for your very, very special role that you have had. Could I go in Albanian? Por rolin e veçantë, shumë të veçantë që ju luajtët në vitet 80. Në një vend shumë të izoluar, në një vend për të cilin mendimet shkonin nga le të mbetet siç është Kuba e Adriatikut tek idetë se këta janë të apasionuar mbas nacional komunizmit të Enver Hoxhës dhe le të rrinë me te. Unë mund të them se në atë periudhë brenda Shqipërisë ju ishit zëri më i fuqishëm dhe jashtë Shqipërisë ishte një gazetar i zërit Amerikës, Eles Biberaj. Ju takonit grupe antikomuniste ose eksponent të tyre në Shkodër, në Kavaj dhe në qytetet tjera. Dhe kjo jehonte me binjen se Gjermania mbështet lëvizjen pro-demokratike në Shqipëri, e cila në fakt ishte në fillesat e saj. Por edhe ajo që ju bët,
që e shtruat ambasadën në një kështjell të vërtet të atyre herojve që ishin të rit, që de facto e përmbysen murin e Berlinit në Tiranë apo Perdën e Hekurt. Ju përpoqët që ajo ngjarje të kurorzohej një lloj si në vendet tjera ish komuniste, por për fat të keq shoqëria shqiptare nuk ishte realisht, u tregoi indiferente, edhe nuk ndoqi, nuk përfitoi nga akti i kryengrizve, një akt heroik. Por ju e bët më të madhe. Kishte në atë periudhë idera se Ramiz Alia është Gorbaçovi i Ballkanit. Veçanërisht media europiane të majta, por dhe qeveri të majta. Në fakt, ai ishte shumë interesant si person. Një javë ishte Gorbaçov dhe sillej si Gorbaçov, javën tjetër ishte Brezhnev dhe ja kalonte Brezhnevit. Do t'u jap një shembull. Themeluam Partinë Demokratike me 12 vjetor, me 11 vjetor. Do me thanë, mblodhi plenumin dhe e pranoi pluralizmin. Me 21 vjetor, mblodhi konferencën kombëtare të Partisë Punë Shqipërisë, ku deklaroi se marksizëm-leninizmi jo vetëm kaq, po do t'jetë përjeti ideologjia e Partisë Punës. Mirë po, marksizmi dhe opozita nuk pajtohen. Në doktrinën marksiste, opozita është armike për të zhdukur. Dhe ky ishte ajo ambiguiteti i tij. Në atë periudhë nuk kishte me ambasada. Kishte. I vetmi ambasadë ishte ambasadori hungarez, se ambasadat ishin në merremetim, mas ngjarje, mas korrikut, u futen shumë prej tyre në rinërtim. Dhe i vetmi ambasador ishte ambasadori hungarez, i cili vinte tek ne. Vinte tek ne dhe lajmet kush i jepte tani për ne, përveç zërit Amerikës, i jepte radio e Hungarisë. Radio, pastaj avash filluan të ashtu. Por ju keni luajtur një rol shumë të rëndësishëm, shumë të rëndësishëm, edhe ju kanë shumë nga aktivistët dhe as të atyre viteve në Shkodër dhe kudo kanë folë për, do më thënë, për inkurajimin që ju bët atyre në lëvizjet e tyre. My parents were both resistants to the Nazi regime in Germany. And my mother paid very dearly. She was imprisoned because she protested publicly against the persecution of the Catholic Church. And I think this is part of my not only family story, but of my attitude towards dictatorship. Duhet të them që është një pjesë jo vetëm historisë familjare, por edhe e sjelljes apo mendimit tim ndaj diktaturës. And then I met 20 years before I came to Albania. 20 years before I knew that I would open the embassy in Tirana, I met an extraordinary Albanian intellectual in Germany who was a friend of our family and who lived in the same village. Unë kam takuar gjatë kësaj periudhe kam takuar intelektual të shumë të cilët jeton. And who was this intellectual? This was Martin Zamaj. Martin Zamaj, whom I have known quite well at the time, that must be 50 years ago or maybe 60 years ago.
No, 50 years ago.